përgjigjen që i dhanë Parlamentit Shqiptar me, nëse Presidenti Republikës Ilir Meta kishte shkelur apo jo kushtetutën në rastin e dekretimit të datës së zgjedhjeve. Jeni i njohur me këtë material? Patjetër, e kam lexuar. Si gjykoni? Nga fillimi në fund, nuk ka asnjë të re. Aty është praktikisht konkluzionet që janë diskutuar disa herë në media dhe janë bërë publike në raportin paraprak. Në fakt nga raporti paraprak ajo fraza vrasëse që presidenti kishte të kaluar kompetencat në versionin përfundimtar është hequr apo jo? Nuk ka aty as tentativë për vrasje, as në variantin e parë, tash metaforik, as në variantin e dytë, as një variant, dhe nuk mund të ketë, sepse Komisioni i Venecias është një trup shumë profesioniste dhe e distancuar, nuk ka lidhje me emocionet dhe shigjetat tona politike, ama që ka dalë me disa konkluzione e zeza në të bardhë, janë shumë konkrete në raport me të gjithë veprimtarin e Presidentit të Republikës për të që quat në thonjë sa të shtekretimin e zgjedhjeve. Ma dje dhe vetë termi të shtekretim i zgjedhjeve shihet me habi duke vënë dyshim mbi seriozitetin e të gjithë këti procesi. Komisioni Venecias në raport ma dje shkondri aty sa thot duke qënë një rast tepër i rrallë për mos të që nuk gjendet, është edhe vështirë për të nxjerrë kazuse apo modele për vende të tjera. Praktikisht thotë që presidenti i Republikës ka shpikur një institucion të ri, jo vetëm ka tejkaluar kompetencat e tij, por më keq akoma ka shkuar larg duke mos patur asnjë interpretim i lirë që i bëni, sepse në asnjëresh nuk thuhet që ka tejkaluar kompetencat. Jo, më lejoni ta them, duke mos patur edhe thuhet aty e zeza në të bardh asnjë kompetencë të tillë, Presidenti i Republikës ka vendosur të shtekretojë zgjedhjet dhe ata merren edhe në detaje me konceptin e shtekretimit, kur ndodh, kur ka të drejtë sipas tyre jo presidenti, por një ligj i veçantë i posaçëm apo një komision apo parlamenti në rast të lufte emergjencash të tjera me një ligj të posaçëm të shtyë zgjedhjet dhe në asnjë rast kjo e drejtë nuk i njihet presidentit të Republikës. Raporti i Komisionit Venecias shkon më tej për të bërë analizën e kontekstit ku ka vepruar presidenti i Republikës, flet për zgjedhjet e 30 qershorit dhe thot që edhe nëse parti politike të cilat kanë një peshë të caktuar elektorale, qoftë edhe të madhe, vendosin të mos marrin pjesë në zgjedhje, kjo nuk është arsye asnjëherë për mos i zhvilluar zgjedhjet, sepse atëherët kjo lev, kjo mënyrë, kjo vegël do të jepej në dorë çdo opozite për të penguar zgjedhjet. Pra, praktikisht raporti i Komisionit të Venecias thot atë që ne kemi thënë që në kryet herës zgjedhjet e 30 qershorit duhet patjetër të mbaheshin për të ruajtur seriozitetin e shtetit dhe në fakt themelet e shtetit dhe për të mos t'i dhënë mundësi asnjë opozite në të ardhmen për të hedhur nërë sistemit duke djegur mandatet dhe duke mos marrë pjesë në zgjedhje. Kjo është edhe pjesa më e rëndësishme e raportit. Flet pastaj patjetër që qytetarëve shqiptarë ishte mohuar e drejta, cënuar e drejta e zgjedhjes, periodiciteti i zgjedhjeve, të gjitha ato në fakt ne i kemi argumentuar edhe në kuvendin e Shqipërisë, në rezolutë apo si firmëtar për ngritjen e komisionit hetimor. Patjetër që Komisioni i Venecias thot në fund që i gjithë procesi apo hetimi ndaj Presidentit të Republikës është sa ligjor, aq edhe politik, patjetër, dhe ata nuk janë një trup politike dhe i takon Kuvendit të Shqipërisë, spari Komisionit hetimor të posaçëm të ngritur për Presidentin e Republikës, dhe më vonë Kuvendit me votë dhe më pas gjykatës kushtetuese të vendosë. Në fakt, unë kam lexuar këto rekomandimet e Komisionit Venecias dhe të dyja palët, si ju ashtu dhe opozita, kanë argumenta boldo unë për të thënë që ky raport është në favorin ton. Por ajo që më ka bërë përshtypje është që në asnjë rresht nuk thuhet do unë që presidenti ka shkelur kushtetutën ose ka tejkaluar kompetencat. Pra, i shpërgjigjur negativisht pyetjes që kryetari i kuvendit i kishte bërë që nëse presidenti e ka shkelur apo jo kushtetutën. Nuk është kështu. Dhe më lejoni të them që në rast se do ishte edhe largësisht kështu,
Presidenti i Republikës, zëdhënës i ti, apo figurat tjera të shquara të Lëvizje Socialiste për Integrim, apo Partisë Demokratike, nuk do të kishin sulmuar me kaqe gërsi Komisionin e Venecias dhe raportin. Ju kujtoj që që nuk është thënë, është një trakti porositur, kush ja dha të drejtën Komisionit Venecias të japë mënd për Shqiprin, ne kemi kushtetutën tonë, njohim sovranitetin tonë, e të tjera çuditëra që janë thënë, që nga zëdhënësi i presidentit e deri te eksponent më periferik, le të themi, të ish partisë së presidentit. Pra, t'jeni qartë që me raportin e Komisionit Venecias kanë një problem shumë të madh. Dhe deklarata që unë lexova sot ishte në fakt një iluzion. Ishte një delir në fakt, sepse nuk i referohej në asnjë pjesë asaj që Komisioni ka shkruar me shumë profesionalizëm, duke munduar të ruaj ekuilibra, sepse ju kujtoj që Komisioni i Venecias nuk shkruan raporte vetëm për Shqipërinë. Ato që shkruan Komisioni i Venecias shërbejnë si kazus, shërbejnë si rast për t'u referuar dhe në vende të tjera. Dhe ata në fakt vënë ndryshim seriozitetin e të gjithë operacionit presidencial në raport me zgjedhjet e 30 qershorit, sepse nuk duan të krijojnë asnjë lloj precedenti për asnjë vend tjetër. Dhe janë shumë të qartë në konkluzionet e tyre. Pra, flasin për tekalime e kompetencas, flasin për munges tërsisht kompetencas, marje kompetencas nga kuvëndi e të tjera veprime të rënda, dhe sigurisht në fund, thonë ato që pa tjetër një komisionit tjilë do thotë, i takon kuvëndit të Shqipëris të vendos me votë. Mbi sa të rënda janë këto shkelje. Pra, t'jemi shumë të qartë për këtë pjesën. Nuk ka argument në të dy krahët. Ka një argument cili është shkruar nga Komisioni i Venecias dhe një palë e cila nuk po di si të sillet me këtë raport. Herë sulmon negërsisht, herë tallet, herë shmang, herë thotë që na kanë mbështetur. Pra janë edhe vetë të paqartë mbi qëndrimin e tyre. Ne e njohim kontekstin, sepse kemi qenë këtu e dim shumë mirë që në momentin që akti i presidentit për dekretimin e zgjedhjeve dhe po e vë në thonjë sa ka dalë, Shqipëria ka qenë në një moment shumë të vështirë. Sulmoheshin qendrat e votimit, bëheshin shantazhe publike për mos zhvillimin e zgjedhjeve, kërcënoheshin zgjedhjet me radhë. Dhe presidenti nuk bëri asgjë më pak dhe asgjë më shumë se i hodhi benzin tension të zjarrit. Jo vetëm nuk shmangu tension, por që unë i hodha ujë zjarrit, foli donë dhe për djegje të parlamentit. E mban mend besoj që në momentin që presidenti doli me këtë akt të paprecedent, filluan të digjeshin shkollat në Shkodër edhe qendrat e votimit, duke thënë që ne po mbrojmë këtë. Ne po mbrojmë kushtetutën, ne po mbrojmë dekretin, çdekretimin e presidentit. Kjo ishte arsye e tyre. Pra t'jeni të sigurt që presidenti i Republikës e ka patur shumë të mirë menduar aksionin që ka bërë për t'i ardhur në ndim opozitës rrugës jashtë parlamentare dhe për të krijuar kaos në funksionimin e institucioneve. Për këtë ne nuk kemi asnjë dyshim. Gjithsesi, i takon komisionit hetimor parlamentar të gjykoj, të peshoj mbi raportin e komisionit dhe pastaj t'ia sjellë kuvendit. Ju drejtuat komisionit Venecias që duhet ta shkarkojmë apo jo presidentin e Republikës. Përgjigja erdhi. Çfarë do veproni tani? Si do veproni? Do ta shkarkoni apo jo? Raporti, kërkesa u drejtua nga kryetari i kuvendit. Në fakt, në rast se presidenti i Republikës Ilir Meta në këtë rast do ishte i bindur mbi kushtetueshmërinë e veprimeve të tij, atëherë do t'i bënte ai një kërkesë Komisionit Venecias për të kthyer një përgjigje, po jo. Atë kërkesë drejtoi kryetari i kuvendit dhe kuvendi në mënyrë që komisioni i posaçëm që u ngrit me votat të deputetëve, të mund kishte një raport nga një institucion kaq i besueshëm dhe i paanshëm. Tani, është rradha e komisionit hetimor të peshoj, të gjykoj, të vlerësoj të gjithë argumentat, të vlerësoj edhe raportin e Komisionit Venecias dhe ta sjell në kuvend Shqipërisë raportin. Ne do votojmë patjetër vendimet e komisionit hetimor. Mos gabojmë tek rekomandimet e Komisionit Venecias, don lihet të kuptohet qartë që presidenti nuk duhet shkarkohet në funksion të një sistemi check and balance. Që edhe një herë, kjo nuk thuhet në asnjë rresht, ata i referohen disa rasteve
dhe konkluzioni i tyre është ky, i takon komisionit, kuvendit dhe gjykatës kushtetuese të vendosë. Nuk mund vendosin ata. Ju prisni doon le të themi një ekspertizë teknike të komisionit të Venecias, ajo erdhi. Tani çfarë do bëni? Do ta gjykojmë, do ta vlerësojmë, do ta peshojmë. Jo ne, po komisioni hetimor parlamentar, i cili do dalë me disa konkluzione. Jeni të sigurt që në atë komision ka jurist shumë të mirë nga të gjitha palët të kuvendit të Shqipërisë, ndoshta më të mirë. Do ta sjellin raportin në kuvend dhe ne do votojmë mbi atë raport. Ashtu siç e na detyron dhe kushtetuta dhe është procedura për shkarkimin e presidentit. Një vendim politik, sepse është parlamenti ai që do vendosi. Ekspertiza teknike ju erdhi. Po, kjo është një republikë parlamentare, zoti Babaramo, dhe presidenti i republikës sigurisht që emërohet dhe shkarkohet nga kuvendi. Sigurisht që presidenti... Dhe për më tepër, kur presidenti i republikës askas një gajle për unitetin kombëtar, për përfaqësimin e të gjithë qytetarëve, ka dalë hapur në luftë me një pjesë të politikës, në këtë rast me majorancën, mbështet hapur aksionin opozitar, përdor terma të rënd, fyes dhe ofendues, të cilët në fakt nuk fyen majorancën, por fyen institucionin e presidentit të republikës. Atëherë ndoshta edhe vet Ilir Meta do të lëviz nga i pozicion. Pra ju mendoni që ai do largohet? Duhet të largohet nga posti i kryetarit të shtetit? Unë kam pirmosur personalisht në rrasë më pyet mua, po kjo nuk është çështje personale. Pra, ne i besojmë një komisioni hetimor që është ngritur dhe pastaj do votojmë kuvend. Nga mbledhja e sot me grupin parlamentar që patët dhe me kryeministrin dhe kryetarin e Partisë Socialiste, zotin Rama, çfarë kuptua, cili është qëndrimi i tij? Ilir Meta duhet të qëndrojë në zyrë apo jo? Ne kemi bërë publik qëndrimin. Ne nuk diskutojmë në mbledhjet tona për Ilir Metën. Nuk është ai fokusi i aksionit ton. Dhe në fakt nuk ishte ai fokusi i aksionit ton në 30 qershor. Ne donim të zhvillonim zgjedhje ashtu siç na detyron kushtetuta, ashtu siç kërkon qytetarët dhe ashtu siç kërkon logjika demokratike. U kthyen në votime se vetëm një subjekt elektoral. Ne shpëtuam demokracinë, zoti Babaramo, duke i zhvilluar atë zgjedhje. Në të kundërtën ne do kishim anarki në vend, do kishim kaos dhe do ishim një shtet qesharak që nuk shfillon dot zgjedhje votime që quheni ju çdo doni. Pra zgjedhjet e 30 qershorit janë të pacënuara dhe të pacënueshme në këtë pikë. Ato mbrojtën rendin kushtetues në vend dhe shpëtuan fytyrën e Shqipërisë. Në raport pastaj me standardet për zgjedhjet, ne kemi qenë të gatshëm në kryet herës, në mes të herës, tani në fund fare që të ulemi dhe të diskutojmë mbi rekomandimet e OSB Odirit, mbi reformën zgjedhore, si ta duan. Pati një raport tepër kritik për këto votime. Dhe i laqart kuptohet që i takon gjykatës kushtetuese të vendosi vlefshmërinë e këtyre zgjedhjeve apo jo, përtej një... Pse kujt i takon OSB Odirit? Po patjetër që OSB Odiri atë do thoshte. Ajo që OSB Odiri në raport thotë është legjitimimi i plotë i zgjedhjeve të 30 qershorit, njohja e tyre e pa diskutueshme dhe i kanë monitoruar. Patjetër, a si në çdo raport tjetër OSB Odiri vë re problematika, a ishin problematika të theksuara duke qenë se opozita nuk mori pjesë, pra Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim bojkotuan sistemin? Patjetër, që kjo është një problematikë e cila duhet adresuar. Po të jeni të bindur që me zhvillimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, asnjë opozitë nuk do guxojë të jetë aq e papërgjeshme në të ardhmen sa të tentojë të marrë peng sistemin. Nuk do mundet ta bëj dot dhe këtë gjë, këtë arritje në fakt demokratike kanë bërë zgjedhjet e 30 qershorit. Për sa i përket standardeve, tham rekomandimeve të OSB Odirit që sot kemi ngritur komisionin parlamentar, ato kemi dy bashkryetar, kemi lënë aty në tryez një vend për opozitën jashtë parlamentare. Cilën do flasim pas zonë për reformën drejtësi, po dhe të vinë tule të diskutojmë. Qështja e zgjedhjeve 30 qershorit është një qështje e mbyllur, mandati tyre... E mbyllur është krejtësisht e vullosur, sepse rezultatet e zgjedhjeve janë ato dhe ne kemi një pushtet të ri lokal të dalë nga
ato zgjedhje